la përshtypje kjo deklarata e fundit sa i përket qëndrimeve të zotit Vučić, sepse nëse i keni shikuar me vëmendje paraqitjet e tija të fundit, vërtet ka pasur një zbrapsje radikale, them, në krahasim me qëndrimet e tij, që të mos flas për qëndrimet e viteve 90-ta, por për këtë Vučićin paqëpërës. Pra, të gjitha, ai e ka pranuar marrëveshjen si bazë për bisedime, sepse, siç thot ai, me atë cinizmin e tij, Serbia është një shtet i vogël dhe nuk mund të kundërvijë tjerëve, etj. Mirë, po e ka thënë shumë qartë që një pikë është e papranueshme për atë dhe se atë e ka bërë të qartë. Fjala është pra për antarësimin e Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe njohjen reciproke. Ndërsa në anën tjetër e kemi zotin Kurti, i cili flot me shumë rezerva për çështjen e asociacionit. Por të dy këta e kanë shumë të qartë, se këto janë në fakt pika qendrore dhe këtë thjesht desha ta jap vetëm si shpjegim se cilat janë pra pikat elementare, sepse nuk është çështja e respektimit të drejtave të njerëzit etj. Pra, këto janë çështjet elementare të cilat duhet të rregullohen. Pra, është çështja e politikës reale se si do t'i shpjegojnë ata, mirëpo është edhe çështja e strategjisë se si do të futen në këto negociata, duke mos harruar gjithmonë kontekstin, sepse të dy ata janë nën presion të jashtëzakonshëm për shkak të faktorit kohë, sepse ky vit konsiderohet si viti real dhe viti ndoshta edhe i vetëm real i mundshëm për arritjen e një marrëveshje mes këtyre dy vendeve, një marrëveshje të qëndrueshme, kam fjalën, sepse vitin e ardhshëm do të fillojnë fushata zgjedhore. I përmendi zoti Kurti, ky është viti, domethënë synimi është të mbyllen brenda këtij